Partia Socialiste e Shqipëris ka një virtyt gjithmonë e më fort. Dëgjon, duron, lufton dhe në momentin e dur ja u kthen të tëra ashtu siç i meritojnë. Dhe buxheti i parë që votuam të sallë ishte realisht pasqyra e një trashëgimie të errët qeveriste dhe dritarja e një dite të re që nuk kishte zbardhur akoma. Ky buxhet i ri që do të votojmë në këtë fillimjavë është pasqyra e një dekade arritjesh domethënëse për Shqipërinë, po është dhe dritarja prej ku shihet shumë qartë rruga drejt destinacionit historik. Dhe për këtë destinacion historik, shqiptarët, dhe duke përgatitur fjalën, po më kujtoi, ja u kam thënë gjithmonë, ja u kam thënë drejt për drejt, ja u kam thënë sinqerisht, mblidheni mendjen se keq dole të herë, më keq do dilin rreth tjetër, por pranverën e ardhshme do të japin me vendimin e tyre një gjykim që do të jetë më i miri historik për Partinë Socialiste dhe më i merituari historik për këto mbeturina të një kohe që nuk kthehet më kurrë.